Lali Pandi, Lali Eri, Lali Sajmiri, edhe Lali Edi. Sa e qori, po. Unë jam Edvin Droga. Mua s'më shkon Lali Edvini. Edvin Droga. Në vëllim, këto pseudonime mu duken shumë të çuditshme për një politikan. Por, pastaj, ata vetë na e sqaruan se nuk ishin ata që i zgjidhnin pseudonimet, por të tjerët. Po e them që në kryeterës, krimi organizuar në Shqipëri, ai që është tani krimi kristalizuar në Shqipëri, nuk është as me PS-n, as me PD-n. Nuk i zgjedhim ne, na zgjedhin ata.